Territori shqiptar për ditën e enjte parashikohet të jetë në ndikimin e masave ajrore të paqëndrueshme. Pothuajse në të gjithë territorin parashikohet të ketë vranësira kalimtare dhe rreshtje të pakta shiu. Sipas parashikimeve, temperatura maksimale do të jetë 33 gradë Celsius, ndërsa temperatura minimale parashikohet të jetë 14 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare 1-10 metër për sekond në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ballë, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 21-32 gradë Celsius, Kukës 14-21 gradë Celsius, Peshkopi 19-27 gradë Celsius, Tiranë 21-32 gradë Celsius, Durrës 23-27 gradë Celsius, Kavaj 23-27 gradë Celsius, Elbasan 21-33 gradë Celsius, Berat 20-32 gradë Celsius, Korç 15-22 gradë Celsius, Flor 22-28 gradë Celsius, Gjirokastër 19-29 gradë Celsius, Sarandë 21-29 gradë Celsius.